Mbërrin në Tiranë, shefi i ri i misionit të FMN-së në Shqipëri, Nadeem Ilahi, mësohet se në kuadër të përgatitjes së buxhetit të ri për vitin 2013, por edhe diskutimeve të tjera lidhur me situatën ekonomike që po kalon Shqipëria, që nga dita e mërkurë janë zhvilluar takimet e njëpasnjëshme me zyrtar të lartë të financave shqiptare. Fillimisht Ilahi është takuar me ministrin e financave Bodë dhe më pas me kryetarin e komisionit të ekonomisë Edmond Spaho, ku në qendër të bisedimeve ka qenë mënyra e menaxhimit të buxhetit. Duke qenë se performanca e ardhurave këtë vit ka bërë që treguesit fiskal të qëndrojnë në nivele të dobta dhe kanë detyruar qeverinë të mbajë nivelin e borxhit në limitin maksimal prej 59.9%. Takimet e Ilahit janë bërë më pas edhe me grupin e punës të Partisë Socialiste për programin ekonomik, ndërkohë që gjatë paraditës së sotme ai ka patur edhe një bisedë me nënkryetaren e Komisionit të Ekonomisë Mimi Kodheli, e cila i ka shprehur shqetësimet e opozitës lidhur me vështirësitë ekonomike që po kalon vendi, duke e rikujtuar edhe qëndrimin e PS-s për rikthimin e misionit të FMN-s nëse ajo do të vinë pushtet. Pritet që në vijim shefi këtij misioni të ketë sërish një agjent të ngjeshur me takime, të cilat do të përfshinë edhe kreun e qeverisë Berisha, si dhe atë të Bankës Qendrore Ardian Fullani. Ardhja e FMN-s bëhet në një kohë kur situata financiare e Shqipërisë gjendet përballë dilemave të ndryshme. Qeveria shqiptare ende nuk ka bërë të qartë se kur do rishikoj buxhetin e këtij viti, pasi pret ardhurat e privatizimit të al petrolit, ndërkohë që duhet të nisë përgatitjet edhe për projekt buxhetin e 2013-s.